Kur njëra nga shufrat e metalit nxehet, energjia kinetike ose shpejtësia e lëvizjes së elektroneve rritet. Dhe përderisa ato lëvizin gjithnjë më shpejt, ato ndeshin me elektronet tjera, duke u dorëzuar një pjesë të energjisë kinetike dhe në këtë mënyrë nxehtësia shpërndahet gradualisht në tërë metalin. Termometra tregojnë nxehtësi e cila gradualisht vazhdon të rritet. Pas një kohe të shkurtër, të gjitha elektronet marrin shpejtësi shumë të madhe dhe të gjitha shufrat në tërësi marrin temperaturë të lartë. Lëvizja gjithnjë më shpejt dhe kaotike elektronet të lira, paraqiten me rritjen graduale të temperaturës së shufrave dhe njëkohësisht çarrojnë përshtatshmërinë e mirë të nxehtësisë nga metal.